Do të ndalemi tek një lajm i minutave të fundit. Struktura e posaçme kundër korrupsionit ka regjistruar hetim penal kryesisht për kryebashkiakun e Kukësit Safet Gjici. Nisja e hetimit për Gjicin erdhi pas publikimit të një video intime e dyshuar si e filmuar në zyrën e tij. Detajet na i sjell në këto momente kolegu Armand Bajrami në lidhje me kryebashkiakun e Kukësit të sapo konfirmuar për një mandat të dytë në krye të kësaj bashkie. Armand, çfarë detajesh kemi mësuar deri tani? Denisa, vetëm pak çaste më parë, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar na ka konfirmuar zyrtarisht se ka nisur një hetim ndaj kryebashkiakut aktual të bashkisë Kukës, Safet Gjici. I gjithë ky hetim i nisur kryesisht në fakt nga Prokuroria e Posaçme është për shkak të një materiali filmik, një video e publikuar në rrjetet sociale, por edhe në disa portale ku shfaqet duke të paktën në pamje që kryebashkiaku i Kukësit duke kryer marrëdhënie intime me një femër dhe mendohet se ambienti ku është regjistruar kjo video është pikrisht zyra ku ai ushtron detyrën në bashkinë e Kukësit. Menjëherë në këto rrethana ka qenë një reagim i menjëhershëm edhe për shkak të funksionit që mban zoti Gjici si kryebashkiak, ka qenë një reagim i menjëhershëm i SPAK i cili nuk ka pritur ndonjë kallëzim nga ndonjë palë caktuar, por ka operuar vetë duke nisur kryesisht një hetim ndaj kryebashkiakut. Ende nuk kemi një konfirmim zyrtar për akuzat për cilat është regjistruar ky hetim penal, pasi do të duhet të paktën veprimet e para hetimore sa i përket qoftë identifikimit të personave të tjerë në atë video, marrja në pyetje dhe fakti se akti ishte për llogari, pra ishte favori seksual, ishte për llogari të një favori tjetër, pra kjo për të kanalizuar më pas edhe prokurorinë e posaçme mbi veprat penale për cilat do të hetohet në vijim kryebashkiaku i bashkisë së Kukësit. Nga ana tjetër, kujtoj që zoti Gjici është rikonfirmuar në drejtimin e bashkisë Kukësit në zgjedhjet e 14 maj të këtij viti. Ndërkohë Armand, një pyetje për shkak se po qarkullon si informacion, edhe nëse zyra e zotit Gjicin nuk është ajo në bashkin e Kukësit, por është zyrë pranë klubit futbolit Kukësit, SPAK përsëri mund lejoj procedimin penal ndaj tij? Denisa, deri në këto momente, fakt është që SPAK ka regjistruar një hetim kryesisht ndaj kryebashkiakut të bashkisë Durrës të ndjes Kukësit, por nga ana tjetër do t'i është diskrecion i hetimit dhe i prokurorëve të prokurisë posaçme të verifikojnë të gjitha rrethanat, qoftë pse kujt i përkiste zyra, ku është ambienti, ku është konsumuar akti, po ashtu edhe arsyet e tij dhe për të konkluduar më pas edhe mbi veprat penale për cilat do të përballet me drejtsinë kryebashkiaku i Kukësit. Dakor, Armand, faleminderit. Nëse do të kemi të tjera detaje në vijim, rilidhemi përsëri.